Një çift, një gjyshe, një shtëpi shqiptare dhe vjedhje parash. Këto fjalë kyçe kanë bërë bashk dy emra mjaft të njohur të teatrit mbarshqiptar. Enver Petrovsi ka marrë një pjesë dramaturgut Rushdi Pula për ta shndruar atë në një tragjikomedi në titullin Hajdutja e Bukur. Ky deputimi i Petrovsit si regjisor në skenën e teatrit Metropol lidhet ndër të tjera me faktin se ai sheh pjesët shqiptare si të lëna në arres. Shpesh po harrojmë se ekzistojnë teatrat. Qënë teatrë komtare, teatrë që flasin Shqip. Teatrët nuk janë vetëm se flasin Shqip, po pse edhe temat janë shqiptare. Kur e njofta autorin, edhe kur më thanë se çfarë emri është, jam step. Në vinte nanën tjetër turp, që një pjesë e shqiptarisë nuk e njef. Por çfarë ka ndryshe kjo pjesë shqiptare, që të mund të tërhiqë publikun e shumt, i cili për hir të së vërtetës, ka zgjedhur të jetë i pakët në dramat vendase vitet e fundit. Pulaha, autori më i skenuar i teatrit shqiptar, je përgjigjen e tij. Ndikon në shumicë të familjeve shqiptare në disa nga problemet që janë marrëdhëniet nuse vjerë, pozicion i vështirë, delikat i burrit midis nënës dhe gruasit, pasja e fëmijëve, tragjedia e të tjera. Pra, humori nuk shndon të problematika dhe të drama që kanë personazhet, po të mënyra si e perceptojnë personazhet halin dhe dramën e tyre. Petrovsi vën në rolet kryesore të vjetër e të rinë të skenës, madje në pjesë, artisti shndruar në regjisor nuk kalon pa shtuar në tekst shprehje që në jargon i quajmë banale. Pasi siç ai pëlqen të thotë, kjo është e përditshmja jonë. Hajdutja e Bukur ngjitet si premier në 22 mars në sallën Chekhov të Teatrit Metropol.